To wear it. Sherma mare. Pasunin. Hey mare zat. Pse mare ne mem shela. Nima. Оли, Лёш. Зывай. А, ману, чува, о ты нире. Я не амчу. Ушува. О, не амчу, мать, я амчу, алё. Фейл нет, тартовщит. А и ты по? Дзидзе паске бо. Чё ли Шконгта. Понимаю, ты здесь нас шкрим дадзим. Kom till. Låt oss komma till på. Ru på min nisne ka. Jag inte drar min nisne business 3. Åh. Bok is met alla. Det är lo jam. Alla hile. Lillösh med vet. Från ton noten. Det ska ke på men på det. Ja men ja. Ja du är kom på det så på det jag. Hej. Hej mig mon i jorden. Åh, du snångs. Po, te shkaj për men që tu në ato pore. Qire zuj. Ishte loj edhe pak, le të vizlen që kur të vinë në shterit, e shuhin të në këtë bukuri kështu. Nese ju ty po këta, me në zespresin në hypë. E pëse s'pi qetë lakë të flëgve, vizlen. Ha, maj qurë. Prom, kur... Ra, oj, hini ujtë më nangë. Pram kurash. Te qa zhut e një anër. Pë? Ti qysh? Dola në sheher. Bëq vetë. Vetë pa mua. Aty. Dola në sheher. E shka bom she. Po prit të hatash. Vishin njerëzit rrëth meje. Te ishin apo më qatë qatje. Apo më qatë qatje. Njoni ma bëj këtje nesh. Zdi qka më thej ke nishi. Po nesh o keq. Për me a? Për tu shi nisha i merë kete shkolla kërë, mësus jam njërë për tonë së më full. E edhe, diqysh tani, e ke po qysh gjunë ondra, hera nej, herë kënej. Për? Adhin, edhe diqysh e kësha mu shplet për kulicën pare. O, pasha zëvëtën. Për që ata i përmen që ti tonë ato pore. No, shta valohi. Rruj, që se kam i pastru edhe fillën e tjera. Edhe, kismet alla, du me punu taksi. Po do me alon e me ndjollit më së këshirë, atë se ato ja ku morë një shukit. Oh. Po, a e ka punu taksit të një herë. E, do me alon e me një taksit tushi. Tush non. Tushi non, i babes, se i non në si. E, qau ata taksi? O, i qurë. Taksi, bjen, shamull, vjen dikosh, Tho e ki, adin, kështu, shamën të thot e ha naftë me të qukë dikona, bëdin. Oh. E dhe tani unë ja lypë edhe për naftë edhe për veti. E dhe tani, ato hypin shamën në përkulic, unë e qëj shamën pej shërit i qëj një shër tjetër. Ose qëj më në këtë të katunit. Pi shërit, në shër këme punua. Kismet, Allah. Oh. Ani, Lillosh, atë një maj me ljo. Që ti shkëmush me adhe dhe ujë? Pa. Edhe.
Zidze cu boc. A ta bine cetc, păr că e? Cetc? Ia, bă, s-ca nevoie păr cetc, să... Păr atre muie cum leo. Hai! Păr de frec. Căci, șco, șco mă șe ui. Păr ce? Hei, mă răzăt. Păr de... Păr spun tot mă pot. E mușe, e n-o le mir. Pă, pă. On, băl. Băl është. E t'ja loj rrutat mirë se... Edhe pak për mas. Edhe pak për pora. Ne edhe pak për atë gumën tjetër anina për mas. Zëj, ka për edhe loj e vetë. Po ti e të punu takë të ju, ëne. E ke pona shqiptor që shim. O tush non, s'ko ka qu, tush non, s'ko ka qu. E ke pona shqiptor që shim, a. Kim që, ton mi mësu, a vetë vesh me najtë në tjerën. Edhe ti. Po ti, babit, hajde, hajde. Hajde tush babit, hajde. Hajde tush non, hajde nga i babën tanë, se utra nuk krejt, utra nuk. Mere bërë që t'ka qivët. Ka e në dubo? Ha? Ka e në dubo? Po që i lu më vë, që këna me bojam të e lo të artoqin? Vete pse pe lu më të artoqin? E paske bo, e dzidë, bob, e paske bo. Dzidë. E, pse i t'u e lo, a ki lo parë të rëmuje? Po që ka thuj në djoli jem? Na shta, t'u e lo më së përritët, ma bo e traktër. Ka? Tushi, bobit. Pa, unë e di atë njëri që kur t'lohët hin nuj, nuk rritët. Ja, nuk t'lohët. Te esha të m'hin nuj mu, të kjo rritët. E... Më se prek se përma nuk. Ka o kësen? Qysh ka o kësen, kjo taksi, bobes. Kam jelon e mnin, këto janë drej, kis me t'ala, sot kam pun, edhe tani kam e t'a shkru këtu taski, tushi. Taski tushi? Taski tushi. A taski? Tush nons. E ban ma pusht. Pa jen men ti me më thirë mu ku je tushi nons. O ne, që ku t'kje që? Ju ma që parve që lo taski tushi. Ka je t'u bu me qëto? O që nonat ka lëzën se kë boba ët ish pas tra nuk rejt. To notën i ka përmem do pore. Kur u qova sët në saba. E pesha i shkon të e lo këtë farë të toqin e vetë. Edhe e vetë atë njëri shka e të bom, tha ka me punu taski. Taski? Po, taski. Po, taski me bojt gjenë sa të mund shihër, katon, katon, shihër. Shihër, katon, katon, shihër. Po, po. Po, ku go kërë boba. Po, s'ko kërë boba. Po, po t'ja s'pishe, ha? Po s'ko kërë, po kjo është të deshtë veç që po pritën atje me shku mi livru orat, po pritën, e ka gjithë këshë këtash, një mutot dhe ka gjithë një mutot, më në rajt neve, më në gënjë neve, më në gënjë, e ka gjithë, atash po thëtë ka me punu taske. Nonë, shkohë, të më të vetë. O, po valoj, të shë nonë, lëmë nona që të këtë shë nonë. Me thonë, Holke Halili e ka qitë zëhen me punu. Pua... Ani shka ka lidhe kjo bom? Zoja punojnë o të njëre. Zoja s'punën, qur zoja veç rrën gatunë edhe e trusë. Ta kem që lguen. Që? Po vëllu? Më se le vetë se ka femna t'i shkati. O... Po i shpasha, zëvëtën krejt njëva. Jo valo i Halil nuk kam e t'lon vetë edhe one kam e ordë bashk me t'yje. Po i shpasha. Më s'ka bo t'jogin më ma prek se vëllohi Halil prishna. Po nuk... Së të fulli, lillush. Oj, zuj, o pasha, zuhëtën është morre. Po së është morre. Ty me t'po gjinja, hej, vjen, të li farë udhëtori vjen. Po, të li farë femna, të li farë, leje, leje t'jogin, të li farë femna të me hypë gruën tonë nuk për morë shë morë dhe të ardhë. Po, doli jem, edhe në ka me ardhë. Ani, e shkruja të... Taksi tushi vetëm për burra. Au. A ban? Jo. O mut. Shka më thoe? Ash mut. Që? E ti shka i?
Kuja më pja qërgishtin, rej! Tush non, s'mon bops, s'mon bops, s'mon bops. Ma, ma tushi, babit. Qysh babes mja qërgishtin? Dët që ja. Pa i pasha zëtën more, në kosh që kje shkull. More, o ti vet me kop këtë farë toski, a qysh pithu. Po, tush non, more, o ti me hy plët fomna këtë dë bukra. E grunë tonë me lonë të shpia. Më se le vetë me shku. Ju, edhe unë me ty ka me ordhë. Hej, ti quhesh që tash edhe shkën Nora, e livren orën të unë, edhe e banë më. Më si mu përma ngullë, tash edhe unë e ty, hash. Me livru orën. Me livru orën? Po, kjes me kalla. Me shka, me gishta? Po, ju pre bobe se nuk livruhet ora me gishta, o, bia. Me shka? Po, shka, bre birë të Ramadan. Mere ti të traktor, ty më ka që baba, mere traktorin, ty të është je rrit, je i di shumë je, i hyp të ati traktorit, del, e livrën orën, vjen në shpi, edhe unë e dalë, pitaj kismet në i vinaj pore. Edhe këthihëm tani bashkë këto ullëm na. Kur të vina na pej shihri, me ne edhe një herë për mos hajde. Ja po, valohi. Jere shko shko në. O, qenë birë, qenë. Po, lillësh. Me një budollës, shko mere të Ramadan se je rrit. O, qenë, birë, qeni! Nëse unë qenë, ti shka bob? Të Ramadan! Ha, tush nonës, nona, dënë shumë, tush nonës vetë, lumë nona për ty. Krejtoj vetë vetë, ju kërgo. A po vjetë, dëne? Po, hajde brezojve që pasha zëtën, krejtë, ma holla këmë në kishë. Ju, pësës kishë. Pasha... Ma holla të kishë nëse të qenë me grotë tjera. Pa, një, hajde që pishkruj... Shemull, përshkruj taksi tukësi vesh për burra. Jo! Burri vetë mund me morë grune vetë. Pa, një qa thëvin? Po edhe aju gruja me hypë të... On e mës me ordë, grunë tonën shpe me leunë. Lëllësh. A të vipe, lëllësh. Haj. Veq, ta në veqë pak shamin. Prit, lëllësh! Lëllësh, kam vakt. Mësë në nesë lumë lillushe. Ani. Pret. Hajtë se të të pritja. Qësë po e në mrena, mi në resë ma mirë. A po. Hajtë e në mrena, ma mirë në resë që. Hajtë. Lillush. Ju, brezuj. Pretëm, lillush. Qësë, unë e veç pilatë që në të të edhe për marë pak ajrë. Të postër. Nuk vënuhna. Mësë vënuhna. Erda, lillush. Hajde, zëj, hajde! Dom, vatë, rrasë, së pëmë vijë. Hajde, hypëm. Ku pa dhe këtu? Bashk me ty! Ku pa dhe këtu, hinë për masë! A pëshet që një vend pasagjerit me nëzume? Ku ishia po këtë qurin, lillësh, mësë mamë shë. Hypë, zëj! Po, hajde një ma... Zëvë të ullëm. Jo, kësi që jo, dhejnë një shëherë për do ullëm. Kaldeti pa punojnë a taksi, hajtë. Taski jena të punu. Oj, qurë, mësi kaldeti. Hajtë ashtë kaldeti edhe të mështë që përë. Po! Oj, qurë! Haj, maza, ma kemë. Shërin nga ho mirë. Po. Për të të qurë! O, Ani! A, Belildosh! O, pasha, zëtën, si të marë ty për masë, krejtë punë të më pështilën! O, për inoti ka me ordë! Poj, pasha, zëtën, morë, qka dini me bojë? Po, mamë shërë! Thank you.
Shka u lodha. Që kjo për me sukses. Opa! A po të këtë u e ta? A të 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 rrë! A të të rrë! O i luni e ku të ku që ke ju furo mu ma të me kërë. O, bërë, se ma li o dhe kry! A të i dem! Qeni u thorë, qeni u thorë! Qeni u thorë! Burtu ku ka? Burtu ka ka? O, ti! Po, zëtni! Po, valoj për shirë, jena njësë! Ej, më së farra kjo taski! Taski o, ta dish! 5 euro! Den shirë! 5 euro! Haj! Ku për den e ranë, prit më të shdrypi grun? E, aronit! Hin! Hajde! No! Qezat një, shkum! Shkum! Kue kam... Që pres pëm hit? A për dhe ma shpejt, a ma ka dal? Ma shpejt? Ma shpejt! A da thejës kë ma shpejt! Zuj, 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 zuj! O, lindesh! O, zuj! O, pasha, zute! Vesh më sur, ka shpet! A, pishe! Me njerëzit huj, o ne ti, të me të gome të artaq! Mo, u lindesh, më të më për ti! Se po ma shki... O, zuj, zuj! A, pa të rrjet! Hajde me. Yes, jam për këtë punë. Më ka hikje. E, lindës. Qërë për fura ti? E, dira. Hajde. Pas ka me pas pun, zuj! Qyqër zëtit, mashallah! Jevela pas ka me pas pun njërë! Mashallah, mashallah! Që përbaj në zi tjetëra haqë me atë i dinë! Kom u kënjohë! Vesh pasha zëtë, që që pëtëtham! Që e në ty në shpina herë! A të kënjohë? Që për me kënjohë, për dhe mi ba dhe darës në këtina! Për... Fiktu jam një shterit! Që leguje? Ua, ka dalë e ranë kë, së është binëve! Asë avdi! Kësë bëmve e ranë jam! Këgja lërë këshirë jam. Këgja. I paske bo pantullat i bre. I bre pantullat. O, lidësh, lidësh. A, gjë bre ranë, Allah, i gjë. Nale, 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 nale. O, lidësh. Për rrë për të rrës, të të Allah hile aronë, ja.
Po që kje e rap? Po, li lësh, li lësh. Po që kje e zetni? Po ka dole burë se s'pëm në ullet. Qa e të dorë? Që kje e rap? Nuk, tra nuk. I përën tërë ta qenë që i herë? Po bësh, ka e më mirë, ka dalë dalë kom. E porët? Ja, ja! Që? Haj. Hai. Ai. Ai. Mai. Ai un tirui. Tu. Zoi rui. Ce to pești? Ce ropa? Ce ropa? Hai. Așa zeu te. Haide. Ar nu mi pasu din șeher. Cum a dit să pornă niaxă mor. Da toiro. Mi pasha zote që ma shpejt për isë kom, se me neve me tartat. Apo dhe me hyp ti me qunë shpe 5 euro. Hyn 5 euro, a i ki 5 euro? A mi 5 euro ndash me qunë shpe. Nuk i kam 5 euro. Se po rrenë të ropa, a i ki pasha zote. E me zote, a thesha që unë janë një erën porës. E hajt ku janë? Në të ropa. Të poshe i qurë që ishtin në të ropa. A i kem bashk. Ku? Për vetë të mujë që mi jam morë dhe 5. O, ti! O, Lilush! Lilush! A të shkoj unë me taskit të shpia? Së nështë ka ordhë edhe tushi. Ti baj buk tushit. A e tani, unë po e të në kom. O kuku, ju valohi, i ti kom më mytë li lukëshe. O kuku. Ma qësh me lonë, mëre. Ta o s'kina ty, li lukëshe. Kom më ma hungër krytë valohi. Këtu ma koj, di. Kuku. Ku atër to, si? Ka? Për 5 euro, më shkaj zuja 2 gjys, tër to që 2 gjys, 5 euro më shkum mi pas ka në vjellë. Edhe ma zi si kanë porët i ka po zuja! Ku, ku, ku. Haj, ma za ma keq, haj. Haj, li ziza. Kem fitu pore sot. Shola na hitë që shtu. Gjith. Kuku tash. Me mor. Me lo edhe pak që do se. Vet në ashtë ta dollu ma vën me lilushin ten. Qatë kuk në alodh. More. Me qile dhone një vëgjë vet pa lilushin. Vaj zuj! O, Lilush! O, muzik! Në kesha shtris! O, zët, tash, dikush, ma mor edhe grun, edhe tartoqin! Jo, Lilush, po... E thesha edhe porët, qa jo kryesur, jo, e thesha pasere! Porët, qa ku i kam? Nga? Lilush,
Ku Lilesh nuk i pas na porat. Ku po shkani me ly, po Lilesh. Si jem në asper pun, asper persen. Këshit, Lilesh. Haj, mon. Këshit, Lilesh. Këshit. Po, biletaskin ta kom pështu. Po nuk shkova mu mytën atja, pet visha. Ke mujt shamull. Po për më shamull, me nejti, me trusa, të më mprit. Më vështë në shkëtë mujtë e mja kopë edhe i pesëshe. Se këna mujtë na me nejti, më pun dhe i pesë. Po, 5 euro i këna fitu. Po, zdo me thonë, ojtë qurë që i fitu 5 euro, po, jetë s'ka shpejtë e hamore atje. Edhe këtë... Vetë sa dikës që unë ta kumë pështu taksin, më konë ta kishë morë, dikosht nuk dhe ta kishë vjedhë. Te pullat! Jesë te pullat! Më së pështu, kështë dhe më më pështu, qura e thimë. Mare kje i ka posë më duket, 500 e ka posë në tjetër kom. Pasha zëvëtën, më duket më rajti, oj zëvëj, paja, paja. He, Lilësh. Hajt, më falë. Ju qita pullav. Ja ti e punëtore... S'kena në qitë kur gjokë të nditën. Hajt, nërë, s'ko gojnë edhe 5 euro. Që qatë ka mëna ne e kontrolove, hajt kontrolove edhe si to tjetërën. Pse... Bash pa kam qëtë me po. Hajt. Mi euro nuk e kam komunës mund të heqë në që... Pshe... Na... Për një me... Bashë në të dyshku thesha mëse ke vro komunë të jodë. Ja, ju... Pa hajt, hajt të rastë këshirë. Jo me lodhë, Halil, pa shkaj... Ja, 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 pa shkaj... Kofe vi ma vanë pitit. Qile gujen mësë më verëme. Qite që ropen. Qite që ropen. Qite që ropen. Qetre në kom. Qite. Qaj duve foret në të? Atë pas ka në hupa. Ha? Pas në harru që i kumë qite. Qure. Kuma qite. Nëjëpëti. A mi jetë të rruj? Qërë që jam lëndu? Në jetë e po që jam lëndu? Oh. Për përbohë është marakti? Ua... Va... Këmë dhimë bësesh. Jetë shko bile bambuk. Se shtash vjene dhe tush i babi që o shku me liberu. Tush nonë, s'kitë mu më ka go. Ja valohi. Dhe më babë shonë për tush në nonë. Ja valohi më ka go mu. Jo valohi. Ish kalt. I meqëm. Si doja vetë. Kitë si doja vetë. Pa që farë, mërë pa doja. Si babgjushi vetë të dojtë. Pa jetë, mërë pa babgjushi në ka posë gjithë belatyurë. Gjithë theshin për to që i ka shti me i gjatë. Që po gjenjen, Halil. Që ti prekujen. Që ecë. Ecë shka banë e dhe bo. Ecë. 5 euro. Ecë mërë. Po s'ko kur gjotë të shpia që me bo bëk. A një prej të prejsu me dhe tushin e shkujnë a morëm harqë. O. Ha. Hajt. A po vjene pina ka një kofe bashkë. Po atë s'ko sen. O. O pa sha. A një e zhuti. Që ta është ka të. E dherë dherën pej baglomë, o thi. O, e tushin e ka thy. O, tushin e ka thy. E mërë, ti ma ndere, dere në te baglome që pasë. O, ma vërojt e hunën. Po që ka peshtin hunën dherë? Po se kështë të këqyrë të për birës. Po pasha, o, Lilësh. Hajtë të t'kaldhej. O, babe! Dilë, dilë se erë gjollit së të njësët për rajhen. Hajde tushi, babe! Hajde tushi, nëns! Tushi, nëns! Tu si bobi, ullë pak që tu pëshë. Hajde tu shi nëmë. Alloj, ta është luj pit pitak. Tak, tak, pit pitak. Shtoga e jeme shkër. Ma ljark. Ljarka shku. Qire bobe, qire. Tak, shakaj lup. Me taski tu shi. 5 euro. Kena me të ble sonë të politonë. Edhe fluidi, o, kena mu kënaqë. Rëcë. Unë e kryta qëtë. Qa
Are të e bre flu i gjepit. Dhe ato për ngo. Qëtë orën e librova une. Veç do dharat do të me ikse. Shumë problem këm pos me një njëna. Vera? Po të fillim që janë. Ljumë bom fësha nona për të kshin e vetë. Po të bashkë të fillim që është orë. Që mërë për të me që me kam djolli. Po për do të me... Qashtë djolli. Qashtë të mëshi bobit që i ke go bobit krej. Ju e ka go non zvetë dojve dhe babgjyshit dojve i ka go. Pasha zëvë të një ase. Ju që po të amikat një dhe kur si në gjaz babgjyshin as dojt. Pa i Tu si bobes, e kam su boba mirë këto, e kam su me ponu, me gjallë nu. E kam su në nga vetë. Po, ma djeta kush? Lebra e që t'vine. Po, ke shi, ake. Që ke gardi bre mu për mdo këtë si, dishysh, be jam tu munu e me kujtu e me ficiru e, ku kena pos gard? Gardi këte ora, që hish aty, në të fejës, janë therrat. Po, djolli, mirë e kohë. I nga reja, e dhe hinë Mirë e kohë, djolli. Të ora mobe. A shkvina djo të ushi bobe të këshirëm që ke liveru? Quve bobe shkvina se si të ushi nëmë. Edhe jepi që të thera krejt. Hajde që. O më duke. Kadore në, kadore. Unë me qitë bebere keshë. Kjo mirë vallohi. E qëtë, hajtë që të katë. A shkvim të doktori me qëtë. Shtini porët mrena, si. Po. Po na hupi në ora. Hajde bo, hajde të zoj kumë se si të ti. Zdoj pëtëshihet dhej. Pse me bob? Qërë, pse po kjo thi? Ka da që pasha zhu, se të talëshe një nohër të shni. Qaj durë të nalë? Si paske. Et edhe ti për pora. Et struki. Et. Edhe që pishë ja krejt për në këqurin, Halil. Tu që i babi të ndëmë dhe mi knaq babën se ndëmëket. Hajde me nonën të shnonë. Në pra njëra. Nora, po. Po të ora të nonë. Kë rruga kina, okej. Hajde, babë, hajde. Hajde me nonën. Pasha zëvë të ndi që ka livrë uqë. Hajde, hesë një të uqët. Hajde. Halil, ma ke vronë të pinën, Halil. Mare. Hajde mo, vajte. Që to të uqë nonë se e ki livrua. Halil me nonën a për... Tukshin e vetë. Qërë e nënë? Krej, që të nënë këmë bovi që nënë. Hajde më, hajde më nënë. Lëmë nënë, a për tukshin e vetë. Gëzohë, lëllosh pak. Qa ke bova birë? A je i knashën, bovë qërë? Po e ka livrua urën dhe? Je i knashë për i shashtërëtë. Pa e dita vëne. Pa e ki bovë shërë vetën, a më ki mua birë. Ha? Po kus ka thonë që s'kjare ju në o birë? Po qëre birë ku e ke po thore në tërë me livru? O qenë! Ko! Këshyre qka ka? E, ty valojt ka go! Se dishe me thonë nga tjetë të shpia, e kom su djollin, e kom kaldzu, e kom e duku, e që? Që kjo është dora ju në? U pasha zëvëtën që këtë djollë krejti ju e ju ka gotë. Krejtë si ti. Kë, kry e këpët e si ti është. Pisholla, mërë zëtë, që ka livru edhe sa të vërën tjetër. Pasha zëvëtën, të shmen ki ti, të jeshku edhe të pas vjevdi që atje e ke livru. Sa sa ju një ajo tja? Edhe që ato e ke livru a? E këm kry ma herët. Lëmë nona, lëmë. Lëmë nona për dollin e vetë. E tu e nën? Po, që kjo bobo është jonja? Po, së është e jona ja vetë si është me modhe, o qenë, o modhe, si ti ke godojve tu, krejt. Krejt ju ke godojve tu. Po, ty kry e këpët e ty t'ka go. E të shpija, e hitë po t'u me orë. E të shpija, zruj.
kujt pi bërtet. Mës me angut djallin së valoj ta, ta hinna. Hajde tu shnons. Shkoni, shkoni. Mo. Shkoni. Ta zhi une. Mo s'koj, se s'ko gojde. Mo kry kje për punë, t'ja me pëtash. Puntur je. Puntur e murën vesh që je. Ja pas nga fyrë serenitit. Ta, pa, pa, oh, ja, ti, po. I ke përtu edhe pas dhja vit. Edhe shërë me të lit. Shna, shna, të vjetë po mjëllu më ta. Hajt. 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 Hajde tu shënons. Krejt doj, vetë vetë ju karko. Istu... A, një një zezla! O, e hungre! Oj, zuj! Et. Një shpi budoll. Ti sot më duket nohër pas. Një shpi budoll jeni. Ti pori. Ti e ke bosh shpinë budollve. Pasha zëu të dbi. Jo po gabë. Gabë. A mërmër. Ku? Se ju tuton ç'të jeni kon. E të bërë për... Që. Ma mirë ka me bon një mut. Një mut të ka ma mirë me bon, se sa që t'këna bo ty. Dilo! Se ardhe me mua, më ka zuku ashtë e ajo. A, dash me shku me punu taski. O, ju krejt që ishte një nikon. Njome në taski. Ty t'ka gokë kë. Krejt ty t'ka gokë kry e këpët se te. No na jote. O, qam ka bo ajo tonat zezat, senat, ma të këqia që ka janë këtë në këtëk. Mi ka bo. Mi ka bo që me kojt për më vjen. Bukën, lakrinurin, e shtishan shpuret me pjek. Ma katke, ma heke e gjujke më bërlëg. Po që shia se i kruqe unë të gjithë dhe ka posë zanot sërë të ma më bëk mikrohund. Të rrasë. Po ju mërë ën e durët i lau isha? I lau isha i lau. Boba ët, o kjo boba ët kryt një farë trulloni se te u konë. Te kryt atina komplet kryt ja ke këput. Trullan. Komplet trullan. Pasha. Edhe aj unë kujtuhet si sëdë unë kujtuhet o jovën e dytë. Që e bona nuk se onen që të shpi, që të kom desht me t'ik. Di a e mon men? Pa, ke dosht ha mon mental. Kom dosht me ik për halel zeza, për që ajo nona jote. Që ajo nona jote, ajo. Ja, pishtë, ke dosht me ik se vini fore tran. Kom dosht jeni, me ik se... Jo jeni shpi e budolve. Që, qasë si mund t'i e ka pos bab gjyshin e dojve dvet, qasë si mund t'i dëll kë, qasë si mund t'i ka dojt. I hos, hej. Kujna pja përmen ti nonin e babë gjyshin e vlasnin, o halele zeza, kujna! Ndoshe me dit nonë s'ta përmena heq. E përmene! Ja vla s'ta përmena, veç për... A ma përmene bobën, e i përmene dojt. Pa ta mund nona e kujna është nona. Nona e kujna. E dojës. E dojës, ka pishe, që pa ndojës ti? Që? Ljo pa i fir. Mër halel. Po pse ti mas me orë me mu më ka zhu, që është ora e shërimitit. Pse? O, pjes, që so her dolëm gjithë, ka dhe thëmë që kje që të me adorë dhe nështë të shërëmetit, aje me ko që është e juna. Pa e që ti e ku adorë dhe ko që o bobën leja. Pa e se adorë. Pa leja o djolli jam leja se qështu kë edhe bobën e ka posë. Ty be qështu edhe bobën e ka posë. O, qatë ditë që i kumë bëhë dy jovë që kumë ordë, ka shku, ka ordë një kuj shikë të boba i rumudonit. Si sa dëmë kujtuhet, boba i rumudonit ka pas ordh, edhe e ka pas diri ka thonë, hajde livrama orën, atje tuvnisht. Tuvnisht, pret nonat ka lëzën. Ka shku e ka livru orën e huj. Orën e huj ka shku e ka livru. Ose ka livru orën e huj. Orën e huj e ka livru që patën orën. E ka pagua, ja. Që patën orën, më tare i bobën që të shpia. Të shpia patën orën, edhe porët e mija. Lirat e mija unë e krejt i kom qitë për me ta pështu të bobën tanë. Po vjej nati që ja kom livru... A mërhalel. O bobe! Këna posë ma me të blej ligjen... Sa mërë... Bobe! Po pa shalove në më kujtëve që sëtë... Që shta të mashtëru në hedhë. Janë konë adin... Adë cokolada që dëllin... Dikush janë konë si ka dvjerë... Shkryqin... E ka posë... Si edukolti të konë adin... Dhe cokolada të zezë që janë konë... Si pare. Qa si, Gjolja, me qa si e këna mashtru. E me shumë një tuje që për shumë qokoladën, një që shumë këtë rike ke me qokoladë, u kënash, me ne këtë jo edhe ka. Unë e qatë herë, kur s'ko me ikë? Nuk më vjej nati që ja ku më të livru e orën shërë e metit, po vazhdo vitve t'i pushtë.
Sa da me ata s'ku. Ku, ma kujtu me dhe fazlive, vetve që jam këtë livru orem. Oh, i ka pështu. I ka pështu. Ja, po, vetë që edhe drut, shka sharrit jam, palja jam mirë. I ka pështu. Edhe hajde ti në shpi. Tash, tu shinonës, ma dhe në tani tu shinonës, shken edhe i thët, ta kom livru orën, qështu, qështu, ose i thët livroma edhe ti mu orën tem, ose bim pore. Po, se se, se shere me jetë e kashti. Po, po, hezi që tash, po shkete shere me jetë. Jo, pret, tu shinonës, edhe pak ma dhe në shken, se në unë atash du me hi me ta bodo bëk, hojna na dy bashkë bëk edhe shkën tani. Pa, se shere, na dy bashkë kena me ongër bëk. Se Sheremeti i ka thonë këti na hajde livra ma orën. Po Sheremeti mu më ka thonë, po kom harru më t'ka lëzu. Ti miru me një uve kështën. Kush ka thonë? Sheremeti më ka thonë. E që është borish me burat e me halë zinon. Me Sheremeti në ke fulla. Po një dit ka orë dhe ajo gruja vetë tani ertë me thirë gruja vetë. Po ka orë dhe me thirë gruja vetë këtu tani po. Tani, më tha, thuj, halilit, let vjen, ose tukshit, mase tukshit për ushtrën, kurate, thuj, let vjen, let ma livrën edhe orën tem. Pa pa hona bëk? Po, unë me djollin tem, me tukshin e nonës. Pa pe që s'ka bëk? Ka bëk. Pa të orën dhe s'ka bëk? Pa për ty s'ka bëk? Për ty s'ka bëk. O? Bëë? Unë e kam 5 erët e taskit. Ku i ki? Vesh mërë më lodhë. Ku i ki? E, këm shti fedë, shtë në kom. Am jo për muë. Një me... Ti për zëj, po zëj, të ti më një për dhe mu bukë. Hajë që unë shkej të Sheremeti, unë në rejtë që me në livruarën, vetë, ju banë më jep një bukë. O, ju. Ku, dhe... Qu, ku të në mrana? Pe bukën. Pik me shku sët të të ori me flenë. Pasa zëgët e më të... Hej! Hajt! Hej! Hajt! Po... Pasa... O, hit këtë ka pëçkit mëra. Mëri... Gjëmëra... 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 Gjëmëra...